Për herë të parë shprehet në lidhje me reformën zgjedhore në Shqipëri Komisioni i Venecias, së cilit i është kërkuar opinioni si nga Këshilli i Evropës ashtu edhe nga Partia Socialiste. Në një intervistë për Deutsche Welle, sekretari i përgjithshëm i Komisionit të Venecias Thomas Markert jep opinionin e këtij institucioni në lidhje me reformën zgjedhore në Shqipëri, një çështje që është kthyer tashmë në qendër të debatit politik në vend. Markert thekson se përveç rregullave të cilat duhet të vendosen bazuar tek asistenca që Komisioni i Venecias dhe Odiri japin mbi reformën zgjedhore, Me rëndësi madhore mbeten zbatimi rigoroz i tyre dhe kjo vlen edhe për Shqiprin. Autoritetet shqiptare kanë marë parasyshe rekomandimet tona të më pashme dhe prandaj legislacioni zjedhori Shqipris është në përgjisi në përputhje me standartet e Europiane. Problemi kërësor në Shqipri është qëndrimi, si e kandidatve me njëri tjetrin. Ky është një problem që lidhet me kulturën e njerëzve dhe është i pari demokracive të reja, si që është edhe demokracia në Shqipri. Nuk është e mjeftuash me të keshë regulat mira, por t'i zbatosh me koreksi. Por cila do të ishte formula si pas Komisionit të Venecia, se cila do t'jep të fund një herë për gjithmon shereve mes partive politike dhe problemeve të evidentuar në proceset zjedore, Markert ka këtë opinion. Mbështetja bështetje për të përmirësuar legislacionin dhe praktikën zjedore në Shqipëri, ju kërkua Komisionit të Venecias nga sekretari për gjithë i këshillit e Europos. Mendoj se kjo ishte një një smeti, pas diskutimeve që a i pati me bëjen, lidhur me situatën që pasoj ditën e zjedheve lokale të 8 majt në Shqipëri. Komisioni Venecias nuk u përfshi në periudën që pasoj ditën e zjedheve, pasi vendime do të mereshin nga kolegji zjedhor, që është një organ i drejtsis, një organ gjyqësor. Dhe Komisioni Venecias nuk mund të ndërhyjë në procedurat gjyqësore, nëse kjo nuk i kërkojt nga kolegji zjedhor. Pra ndaj, ne nuk reaguam në atë rast. Sa i takon kodit aktual zjedhor, Markers shprehet se është endeheret Ndërhyrë dhe adaptimet që mund të bëhen në të janë ato në përbërën dhe funksionimin e komisioneve zjedhore, si dhe mënyra e numërimit të votave për të shmangur për plasit e evidentuara edhe në zjedhe fundit lokale, që është tje për të cilat komisioni i Venecias do të japë opinionin për katës. Lidhur me këta i folja dhe për punën që po bëhet në këtë drejtim. Ekspertët e komisionit e Venecias kanë filluar të studiojnë dokumentat e ndryshme lidhur me zjedhet e 2009 dhe ato lokale të 8 majt. Më pas në Shqipri do të vinjë delegacioni Komisionit e Venecias, Ka të njartë të vijë aty nga gjysma e dytë e të torit, por të identifikuar problemet dhe parë se qfar zgjidhe shenë të mundshme. Më gja shmëndje dhe 17 e djetor, Komisioni Venecias do të pareqes dhe do të argumentoj opinionet e ti, lidur me për që i duen bërë kodit zjedhor të Shqipëris. Pas kësaj, varet nga pala shqiptare për të realizuar rekomandimet dhe zgjidhe dhe propozuara nga Komisioni Venecias. Por është shumë e rëndësishme që procesit e jetë përfshirës dhe e mbështetur në një konsensus të gjërë politikë. I pjodur lidur me ndryshimet kushtetuese, një tjetër qështë e kjo e debatuashme në fushën e politikës vëndase, a i shprejet se tani do mëzdo mbetet e reforma zjedhore.